Miri, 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 čaka, čaka, čaka. Mo se emocionu ne ali mi se, e, cu toni bet. D'acord? Čaka prčeš, ha? Čaka prčeš, ti, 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 čaka, čaka prčeš. Așa. Halim, haide tu, haide tu, haide tu, haide tu, zero, haide tu, zero. Jo, vezi. Șico. Sot, sot. Pași că îmi vede în televizor. Rici mă șu? Așa. Bra. Sot. E dico do shkojm sot? Ktu mo ktu. O debil. Hey, fokus. Ha, ku do shkojm? Do bëj dashuri sot. Jo, nuk do bëj dashuri. Nuk është dashuri, po është një lloj, le ta themi është dashuri, po nuk është dashuri e drejt për drejt. Është një dashuri pak më hyjnore, pak më. Ashtu. Nuk është drejt për drejt, është doggy style. Jo, jo, jo. Po ku merr vesh ti doggy style më nga në internet? Nga doggy, doggy, thotë qeli ti thotë doggy. Don, jo më doggy, doggy. Po jo, a, majmunçe. Ha, jo, nuk bë. Dgjoj, dgjoj këtu. Dgjoj. Sot do shkosh të flasësh me atë lart. Me ka. Me, po kemi dikë lart në atje që na vështron, na ndihmon. Keni këtu në Tiranë se ne mësatë kemi shpinë kaçe, s'kemi ieri lart. Do shkosh, do të çoj në kish sot. Ha. Dhe do flasësh me dikë atje që të të tregosh të pa bërat që ke bër. Po mirë, mirë. Të këqija, ke bër të këqija? Ke bër të këqija? Nuk e di, nuk e di. Tregoj shokut. Nuk e di. E para një ke vesh. Stop, stop, mos e hapsi më bëj fare. Dgjoj. Vaje, ke vesh, ke vesh në mbathur sot? Kam veshur. Ë? Kam veshur. I ke veshur? Kam veshur. Je i sigurt se aty ku do shkosh? Jam i sigurt, i kam veshur. Ah, urdo, çfarë do të thoje? Asnjë gjë. Jam shumë i lumtur që do të bëj dashuri. Po nuk do bësh, po nuk do bësh gjë, nuk do, nuk do, nuk do prekësh njëri me dorë. O Alim, më dëgjoj këtu, më dëgjoj këtu. Më dëgjoj këtu. Na brin. Po, po ti si pas ke me gjamë të mërë më shtrus? Ha? Si që? Mërë më shtrus? Që ke më shtrus i mërë? Po të gjami, më një vojnë të dukën shasin një dion një se më thonë një fish. A, daj. Më ka pjua në e si si a i pides. Një sekund, një sekund. Hadi këtu se nuk pas ka ardhur akoma i gjagji me cilin ti do... do shkëmbesh dhja, përsi sekund se erdi, për të mbajnë një qëtësi. Të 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 Sva që janë këshumë jetëm. Se a galove. Për se ndaj të dir? Shiko, kam sjedh njëri unë tim për e kupton veti, po mos më mbaj shumë, d'akord? Do të mbaj, sa që është e udhës të mbaj. Shiko, ora është 7:40. Kur të vijë ndaj? Ta marr? Ma lër numrin e telefonit, ju telefonon zoti. Jo, mos e bësh i bezdisur. Jo, se bëni bezdisur. Shiko, do vijë tash, po mos e pyet shumë se është është në siklet, ha? Qartë, qartë. Halim, hajde këtu. Ha. Ulu te kjo karriga dhe mos bëj zhum. Shiko, tash çik zhum do bëjmë se do bëj dashuri. Jam i egrë në kësu, leqa duke më të si i butë. E di, e di, e di, e di. Dijo, ullu atje nuk do bësh asë gjëtë, shke do ke një personë atë. Në mas do bëjmë, zdo. Hajt, hajt, avash, avash. Avash, avash, kujdes. Alim, Alim. Përshëndetje, birë. Mblidhi këmbët. Përshëndetje, birë. Përshëndetje. Qëfar ke berë, birë? Mirë, qëfar ke bërë ti? Jo, e thejmë qëfar ke berë. E më mirë, qëfar ke bërë ti? Nuk e thejmë në këtë mënyre, sepse nuk me kupton zoti malë ki me shirë. Ju lutëm, qëfar keni berë? Hapuni, tregoni. Hmm? Hapuni. Hapuni vetë. Është moment i dur për të filluar atë për të cilën ke ardhur birim. Po tash un kam marrë të bëj dashuri, e kupton? Se më tha Juli, kam të bëj dashuri të kënaqesh. Po sigurisht edhe kjo është një mënyrë për të bërë dashuria, por është një dashuri me cilën ti shpreh të brendsh me tende, e nxjerr, e jep, e emocionon me shumë. S'kisha panë një dashuri me të brendshme? Dashuri me mëlçi? Dashuri me plansh? Po kjo gjë e ka vite që behet, ka pothuajse 3000 vjetë që behet kështu birim. Që ka kot fani sa për dini se kisha parë njëherë të bëni dashuri këtu në këtë kutin me vrimë kështu tash të marr vesh tash. Çan tok tash. Po kjo kështu behet birim. Po kjo bëka kështu e bën Robi në krevat, në një park, në makinë. Ç'i kjo kështu? Ju ta bim kështu njëherë unë andi ti këtej.
O zoti malki më shirë qëfar në dëgjoj në veshët. A ty në fali njerëzit e ditarën. Ju lutem, biri. Nuk është kjo qëfar ti po kërkonen. Ti po kërkon të hapër zemra. Të flasësh qartë pastër të thelën të ende. Të them të vërtetën o ti, Gjagji. Unë jam shumë i zgjinjur që si e themë njerë. Ta shi për erë të partë abime një burdë jo. Me vjen mirë që je i sinqertë. Jo, për që i sinqertë thajun. Puna është jam i virgjën. Po s'është më katë të jesh i virgjër. I virgjër mund të jesh dhe mund t'jesh për sëmbari. Po sigurin që është më katë t'jesh i virgjër. Se po vdikje i virgjër, vetë aty thot zotit. Për qa ta bëra, thot. Virim, o zoti madhe, qëfar bëra dhe gjoj në veshë. Birim, të lutem, me shiko mua. Unë nuk e përdorë dhe shi sa mirë që jam. Të të them të vërtetë, mua s'më duke shfare mirë. Më duke si Robert Alia i Dragoti me flokë. Të lutem, birë, se po fyëjmë atin e malë, të lutem. Jo, më Robert Alia i Dragoti fyëjmë, s'fyëjmë atin, që po kemi në atin e. Më thuaj, djallor, qëfare mundon dhe thelesisht të zemra tënde? Më thuaj, qare mundon dhe thelesisht të zemra tënde? Onë, zote, unë tashi ka marrë do gjithi dashurin, dhe qatë mundon zemrën. Tashi do gjithi dashurin, apo jo? Do të gjeshe dashurin, por në fillim do të tregosh se të shke berë. A, do me thënë që ose të them ty që kam bërë, do gjithi dashurin? Pa tjetër, birë. Do me thënë do gjithi një vajzë, do më dojnë vërtit. Pa tjetër, sepse në këtë jetë ka dhe vajza që nuk të duan vetëm për interese, për leke, për makina. O, ka vërtit? Edhe mund të ketë. Me qofë se ka të do gjenë. Urdhra, më thonjë të ashtë i qatë të bëjnë, të bëjnë të tëra e të vetë të gjenë atë, që s'me do për leke, se tjetë për leke, unë s'kam leke. Atërë, birë, më thuaj emrin. Halim. I dashur Halim, zotit të mirë pret, edhe ti do të thuash gabimet që ke bërë. Falemderi, faqe në mirë pret, mi se ju gjetë, më thuaj. Do të thuash gabimet që ke bërë. Mirë, unë kam bërë shumë gabime njëtën time. Kam bërë tre. Të kuptoj. E në zani, mujtoj më mushën shumë në lopë. Isha një ditë. Po? Nësë që eshi me fatin shine tjetërit. Isha një ditë, më dha mami 800 lekë. Të dhe gjoj? Që që është një më gomarë? Pritë, se ta shi fillon pjesën për të qeshur. Më dha mami 800 lekë. Po, të dhe gjoj? Më tha, halimi bje brukë. Mini, thash. E dola, bje brukë. Tera mua. Tera. Rrugës ishte një lypsë. Nga këta lypsat normal, pa një këm, pa një dorë, pa një sy, pa një veshë. Po? Sa falë, zoti 200 lekë. Ha, i thash, se kuptova. Është mënyrë të thënë i thaj, do me thënë që a ke 200 lekë. Po? Po kam, i thash që anash në gjitha, 800 lekë. E vajta në shpi, pa pik turpi, si ndyrësirë që jam, i thash mamit, mamë, unë bën lekët, e ngilëm pa bukat ditë. Meri shumë kejtë, e gjenjeva mamit në t'i prift. Po qarë thua, birim? Mami e skreta vuan shumë për mua. Po kjo se është gabim, kjo që ke bërë, është një mesajsh për njerëzit. O? Njerëzit duhet të bëjnë sa më shumë gjerat të tila. Kjo është një veprim minor, ti e hero, birë. Që gjenjero më që gjenjeva mamin? Jo, jo që gënjuhet, po kjo është një gënjeshtër e bardhe. Gënjeshtër e bardhe është e mirë. Kjo e piti që e bardhe po gabele gënjeshtë, pa sigurisht e atyti. Po unë e sho birë, sepse kjo është një gënjeshtër e mirë. Dhe nëse gënjeshtër të mira nuk lendoj njeri dhe shërben për të ndimuar të varë frit, këto duhet i bajmë të gjithë në jetë. Mi, dhe njo, të themi një gabim tjene që kam bërë. Po, fu. Edhe unë isha për të dyqani, a i dyqani që cop-cop nga jashtë. Po? Ishte këshu s'kishen kuta kapje, po t'i pështu e binte. Të kuptoj? E nga jashtë për nga dyqani atë burin dhe gruan që këshin dyqani që po zieshin. Jo s'kemi lek, jo ashtu, jo t'jej pa pun, po që të mbëjmë në thështë e japa më dyqani s'kemi pun, me thënë halë e lekësh, halë e gjinë, dyqani cop-cop si të gjithë, kupton? Edhe hyj brënda. E sa fudorën të zinë pizit klinqin të blikë qumë qakins, qikoj një tambel aty që thonë shte. Në rrasë e bleni një gjë, me fjallë të tjera, se majtë më ta mamëgjishtë, po thoshte ideja që në rrasë e bleni një gjë, dhe këta së njapin kupon të atimor, keni të drejtë më sujep një lekët. E po shtoshte me respekt e dirama. Po, e tira. Unë e mora të gjakizin të më të vërtetën, edhe i arrasht lekët e merë dikeqë, ata së më dhanë kupon.
E kupton? E më shtyje zemra gjatë ditë. Një gënjeva gjatë që i ramën. E kemi ashtë të mirë 2 metrat të gjatë të latës. Shiko... Si laps me gomë. Shiko birim, seshtë se ke berdoj me katë të madhe, se ke gënjyër e ramën, se aji edhe pak e kur të na verë ndo një kasë fiskale këtu në refimi, refimi është palek, edhe të na fikë këderën e zotit. Në gjopë, o atë. Po. Atë. Po, të dëgjoj. Se të shonë dhe këshu kuadrata, kuadrata, dëgjoj. Po. Se, më kujtuam që se për gënjeshtat e bardha që po, po gënjeve për mos t'i thyrë zëmrën dikujt falet si gënjeshtër, në? Po, po falet, gënjeve për ta mbrojtur. Të them vërtetën, unë kam 3 muaj që era nga fshati këtu në Tiranë se më solli Juli, se isha i dirigjëm thaj të gjenë një dashnore, e kupton? Po. E sa erdha ditën e parë, rashën dashurime të dashurën e Julit. Oh. Po. Edhe që atë ere, që atë ditë, o me thënë, deri sot u bënja 3 muaj, ditë për ditë me atë. Nuk ishte... Kod bëj, e dip se i them Julit jam i virgjë, që mos t'i thyej zemrën. Është gënjeshtër e bardhës për të mbrojtur Julin, e kupton? Edhe ajo e shkreta nga anë e saj, si dalë unë këtë në ditë, po kur vjen Julin darkë i thot, dhe gjo, shi si bën akot. Juli, ma ishtë këta limin, ma qonë në fshatë se manera bajk, i thot. E kupton? Edhe sa ikën Juli, i thot gjaun, si ku shaj që manera bajk, o të më kësha bajkën, më thot, ma hajde këtë. Po, për mos t'i thyrë zëmrën Julit, kupton, për të mbrojtur Julin, jo për ne. Birim, kjo gënjeshtër që thua ti është një gënjeshtër që i paska dalë boja në 90 gradë. Se ti e paske bere si Edi Rama që në thoshte per Berisha, lere një Berishën, edhe kur erdi në pushtete, e din që farë thonë në Vlorë? Qa thonë në Vlorë për Edi Ramën? Thonë kështu, Birim, o Sali, o baba, ktheu se bërëm shaka.